Përshëndetje, ju njohim më gjërësisht me edicionin kryesor informativ këtu në INTV. Ndër të tjera do të ndiqni. Emigracioni ndikon dhe në ekonomi. Një raport i FMN-s tregon se dëmi vjetor në Shqipëri është 120 milion euro. Ikja e elitës dhe të rinjve nuk dëmton vetëm forcën e punës, por dhe produktin kombëtar. Edi Rama është i vendosur të marrë pjesë në zgjedhje dhe pa opozitën. Ndërsa kërcënimeve të opozitës për pengimin e zhvillimit të procesit zgjedhor, Rama ju kujton burgun. Gjua që përdori kryeministri nuk ju duket denjë Rudina Hajdarit dhe për këtë çështje ata replikuan. Piramida pas një viti do të ndryshoj kredësisht pamjen dhe funksionin. Sot u prezantua projekti i ri që do t'i jap fund të shkuarës komuniste. Kodina do të qëndërohet në qendrën më të madhe kombëtare të teknologjisë dhe do t'ju shërbejë të rinjve. Shqipëria prej emigracionit nuk ka pësuar vetëm të kurrje të popullatës dhe fuqisë punëtore, por dhe humbje në ekonomi. Dëmi sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar për llogaritet afro 120 milion euro në vit. Pra largimi i shqiptarëve i heq prodhimit kombëtar një pjesë të konsiderueshme parash. Rikthimi i eksodit në Shqipëri po shoqërohet jo vetëm me humbje njerëzore, por dhe ekonomike. Përgjatë 3 dekadave të fundit, fenomeni i largimit, sidomos tek të rinjt, njerëzit e kualifikuar dhe asaj pjese të shoqërisë të cilën e quajmë truri i vendit, ka qenë një plagë e madhe. Organizma të ndryshëm ndërkombëtar kanë ngritur alarmin për këtë fenomen, ndërkohë që një pjesë e tyre japin dhe shifra të paraafërta të kostos ekonomike të migrimit. Në një raport të Fondit Monetar Ndërkombëtar shkruhet se në një vend si Shqipëria, emigracioni ka ndikuar negativisht në prodhimin e brendshëm bruto, duke ulur të nga 0.6% deri në 0.9%. Këtu bëhet fjalë për ekonominë vjetore për rreth 13 miliardë eurosh. Ky konsiderohet si dëm i drejtë për drejtë si pasojë emigracionit neto në Shqipëri dhe shkon deri në 120 milion euro në vit. Pra largimi shqiptarëve i heq prodhimit kombëtar një pjesë të konsiderueshme parash. Një ndikim negativ ka dhe tek forcat e punës, jo vetëm në Shqipëri, por dhe në vende si Malezi, Rumania, Letonia dhe Lituania. Emigracioni neto parashikohet të shkurtojë dhe forcën punëtore nga 10% deri në 20%. Edi Rama ka komentuar në parlament vendimet e opozitës që ka kërcënuar për pengimin e zhvillimit të zgjedhjeve, por dhe forcën më të re politike që u themelua nga Astrid Patosi. Ai shpalosi pak fjalorin e tij dhe gjua që përdori nervozoi Rudina Hajdarin dhe ajo nisi të replikojë me ta. Kryeministri Edi Rama ka folur në kuvend për vendimin e opozitës për të mos u regjistruar në zgjedhjet lokale dhe ka komentuar dhe kërcënimet se ata do të bllokojnë zhvillimin e procesit. Dhe në vënd se luftoj me program dhe me ide, ka zgjedhur të luftoj me kërcënime dhe me kapsola. Edhe ne nuk kemi ndo një zgjedhje tjeder, përveç se të vijojmë rrugën ton, pa undalur të merim me ta. Do me thënë pa devijuar nga rruga e zgjedhjeve 30 qershorit. Unë nuk e di ku të digjej Luli me Monikën Budalejt, që do shkojnë pas Berihajt dhe do përballen me ligjin. Edi Rama foli dhe për partinë e re Bindja Demokratike dhe përgënjeshtroi zërat sa i ka lidhje me të, madje u tall dhe me themeluesit e saj. Del Daja Titi dhe këndon çdo ditë këngën. Pas kanë formuar Bindjen Demokratike. Po pse e kanë formuar unë Bindjen Demokratike se ka formuar Saliu? Por pas fjalëve të tij, Rudina Hajdarit i ka bërë përshtypje gjuha e Ramës dhe ka kritikuar. Kryeministri më pas i kujtoi se ka patur edhe më keq. Dhe të dalësh këtu, të flasësh pralla me mbret, të japësh histori, batuta që qeshin disa deputet e disa të tjerë nuk e dinë atë qeshen apo jo, kjo është për të ardhur keq. Ju drejt më shumë vëmendje në fakti që unë bëj batuta, si se që kanë tregu mëndin gjithë këngët me libër shpije që janë kënduar këtu në heshtjen tuaj të plot për 2 vjetë. Edhe juve ju jap një këshill. Mos e merrni shumë seriozisht as Luzim Bashën, as partin që latë, edhe qeshni dhe ju pak se t'jeni e sigurt që do ndjeni më mirë dhe do shikoni më largë në që të do qeshni pak më shumë. Faleminderit. Reforma zgjedhore ka përballur Rudina Hajdarin me taulant ballën, po këtij të fundit edhe pse në distancë një përgjigje ja dha edhe Petrit Vasili. Shit blerja e votës u bë molla e sherrit mes tre politikanëve. Për më shumë detaje ndjekim lajmin.
Duket se majoranta dhe opozita e re në parlament, pas krijimit të komisionit të posaçëm, janë gati të nisin diskutimet për reformën zgjedhore. Rudina Hajdari në emër të grupit të pavarur parlamentar të PD-s, u shpreh se amendimet kryesorë që do të ndërmarrë grupi deputetëve të rinj të opozitës është e ndryshimit të sistemit dhe se nuk do të lejojë të shiten në vota. Por një përgjigje për shitblerjen e votës u tha opozitarëve në kuvend kryetari i grupit parlamentar të PS-s, Tauland Balla. Si komision detyrë për të garantuar një proces të rregullt zgjedhor, për të luftuar me të gjitha mënyrat shqiblerin e votës dhe do marim të gjitha masat e dura për mbrojtjen e listave zgjedhore dhe çdo tentativ manipulimi. Çdo herë që ne bëjmë zgjedhje, ne i kontestojmë rezultatet. Ne duhet t'i garantojmë qytetarëve shqiptar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Që ne të fillojmë punën për të ashpërsuar dënimet lidhur me gjëmën, me pjesën më negative të proceseve zgjedhore, atë të shitblerjes votës. Ju keni ndryshuar emrin nga grupi Lëvizje Socialiste për Integrim në grup pavarur, partia nga lista e cilës vini ka damkën më të turpshme të blerjes votës në këto 28 vite në Shqipëri. Askush nga deputetët të rinj të dalë nga listat e LSI-s nuk i ktheu përgjigje, por nga jashtë parlamentit, Ballën nuk e toleroi dot Petrit Vasili. Ky është një parlament dhe rilindja e cila e ka zaptuar atë forcërisht të parlament, në kundërshtim me kushtetutën dhe çdo gjë tjetër, është produkti më i shëmtuar, më i neveritshëm i shitblerjes votës në këtë vend. Këtë e thot raporti OSBE Odirit, i cili nënvizon qartë se vetëm Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Demokratike denoncuan qartë shitblerjen e votës nga Partia Socialiste dhe nuk ka asnjë rresht apo paragraf që të provojë të kundërtën për këtë gjë. Zyrtarja amerikane Leila Moses Wan si a doli që të përcjellte disa mesazhe kundër terrorizmit në gjuhën shqipe. Ajo ishte e ftuar në një aktivitet në lidhje me masat dhe luftën kundër terrorizmit, ku dhe vlerësoi punën e autoriteteve shqiptare për arrestimet dhe parandalimin e akteve ekstremiste. Lufta kundër terrorizmit ka qenë tema e takimit të zhvilluar mëngjesin e sotëm në praninë të ngarkuarës në punë të SBA-s, Leila Moses Wans dhe drejtori i përgjithshëm të policisë së shtetit, Ardi Veliu. Moses Wans zgjodhi të flasë në gjuhën shqipe dhe dha një mesazh të rëndësishëm. Institucionet shqiptare kanë bërë një punë mbreslënëse gjatë viteve të fundit në ndërtimin e kapaciteteve të tyre për të luftuar terrorizmin. Dhe ne e dim se asnjë vend nuk ka imunitet nga terrorizmi. Kohet e fundit, policia e shtetit shqiptar arrestoi një individ të rrezikshëm të lidhur me terrorizëm. Kjo tregon një rritje të jashtëzakonshme në zhvillimin e aftësive që mund të atribuohet trajnimeve të koheve të fundit. Ndërsa drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Veliu, tha se janë marrë shumë masa dhe se janë mbyllje e profileve që kishin përmbajtje dhe mesazhe që promovonin terrorizëm. Ai bëri thirrje dhe prindërve që nëse kanë dyshime që fëmijët e tyre ndjek faqe me përmbajtje terroriste, të bashkëpunojnë me policinë. Një nga mbetjet e komunizmit që u ndërtua si muze për nder të diktatorit Enver Hoxha dhe që sot e njohim me emrin Piramida, pas më shumë se 3 dekadash do të ndryshoj pamjen dhe do të vihet në shërbim të të rinjve. Sot është prezantuar dhe projekti i ri që do të përfundoj pas një viti. Rama dhe Velia i sqaruan se ajo do të jetë piramida e botës së re digjitale. Muzeu i Enver Hoxhës do të marrë një pamje tërësisht të re. Bashkia e Tiranës ka prezantuar projektin për rjetëzimin e piramidës. Ajo do të shndërrohet në një qendër të teknologjisë dhe inovacionit. Gjatë prezantimit të projektit, kryeministri Rama lëshoi shumë batuta dhe tha se e shkuara do të vendoset në funksion të ardhmes. Thehet në një godinë që i sjell në tufa njerëzit për të celebruar lirinë, pra do të jetë një piramide botës së re digjitale. Këtë konfiguracion nuk mund mungoj Lalieri, nuk mund mungoj ambicia e tij për ta bërë këtë godinë të gatshme për samitin e digitalizimit, samitin digital të vitit të ardhshëm.
Ndërsa kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia e theksoi se projekti do të realizojë ëndrrën e shumë të rinjve dhe do të jetë gati pas një viti. Piramida jo vetëm nga ana arkitekturore do të jetë një tjetër mrekulli e një muzeu shëtitës, siç po kthehet sot Tirana, po do jetë ndoshta epiqendra më kreative. Ne kemi bërë pak akupunktur rreth piramidës. Ne kemi bërë vetëm një kënd vogël lodrash për të parë se si mbushet me jetë e gjithajo hapësirë. Të kesh punën e ëndrave edhe kur je pa eksperiencë duket diçka e pamundur, sidomos kur jeni të sapo diplomuar apo po përpiqeni të ndryshoni profesion. In Topic ju njeh me disa këshilla se si të arrini të keni një punë shumë të mirë edhe pa patur fare eksperiencë. Në këtë edicion kryesor informativ këtu në In TV ndër të tjera ndoqët. Emigracioni ndikon dhe në ekonomi. Një raport i FMN-s tregon se dëmi vjetor në Shqipëri është 120 milion euro. Ikja e elitës dhe të rinjve nuk dëmton vetëm forcën e punës, por dhe produktin kombëtar. Edi Rama është i vendosur të marrë pjesë në zgjedhje dhe pa opozitën. Ndërsa kërcënimeve të opozitës për pengimin e zhvillimit të procesit zgjedhor, Rama ju kujton burgun. Gjua që përdori kryeministri nuk ju duke denjë Rudina Hajdarit dhe për këtë çështje ata replikuan. Piramida pas një viti do të ndryshoj krejtësisht pamjen dhe funksionin. Sot u prezantua projekti i ri që do t'i jap fund të shkuarës komuniste. Kodina do të qëndërohet në qendrën më të madhe kombëtare të teknologjisë dhe do t'ju shërbejë të rinjve. Ky ishte edicioni kryesor informativ këtu në In TV. Për më shumë juftojmë gjithashtu që të na vizitoni edhe në intv.al. Ne bashkë sigurisht do të rishihemi.